përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se u gjejmë edhe me këtë emision të javor provita edhe të siç po e vëreni kësaj radhe jemi drejt për drejt duke e realizuar këtë emision. Dhe si të gjithë institucionet relevante në vend e organizatat të ndryshme jo qeveritare, ashtu edhe emisioni Provita, më saktë programi ynë, po sensibilizohet dhe po do të mundohemi bashkërisht që të ngrisim vetë dijen për kontrollimet e shpeshta dhe të hershme të kanë të gjinjëve për të parandaluar kështu edhe kancerin në gjinjë. Pra kjo edhe do jetë tema e sontme në Provita, ku do të flasim për aktivitetet që po i ndërmarin institucionet e ndryshme për të shënuar muajin tetor si muaj ku luftohet kanceri në gjinjë. Por më saktë, gjithsesi ne këtu në studio kemi edhe specialistin onkolog Dr. Ilir Ismailin, me të cilin do të flasim më gjerësisht rreth kësaj teme. Dr. Ilir, faleminderit që në datë kohë erdhët në Provita, edhe pse e dim që qënë nga dje deri më tani ishit kujdestar në klinikë. Se vdje pikë së pari, faleminderit për ftesën. Gjithë një është kënaqësi njëherë të merret pjesë në emisionet tuaja, nga që e dim dhe më thënë kontributin të cunjën e për mjekësinë dhe çanti, dhe normalisht është humane, njërzore dhe profesionale që t'japi mendimet tona profesionale ndaj populatës tonë për vendisimin e tyre për karcinomet në përgjësi, gjithësi sot do t'lasim si qëtam për karcinomin e gjëndrës së gjirit, me që edhe muaj tetor është muaj i vendisimit apo për karcinomat e gjendrës së gjirit. Doktor, shpeshherë në Provita keni ardhur domethënë edhe me kolegët juaj qoftë më të ri, qoftë të falësues të shoqatave jo qeveritare kështu me radhë, por kësaj radhe deshëm që më detajisht dhe vetëm ne të dy domethënë të flasim mbi këtë temë, nga se kemi mjaft rrisi dhe tani më veç edhe shkenca ose ulumtimet që po i bëjnë onkologët domethënë tregojnë se nëse me të vërtet diagnostikojmë herët problemet me kancerin në gjinjë, ato mund të trajtohen dhe në një mënyrë përdalim nga kanceri në organet e tjera, dhe me thënë, ai në gjinjë mund të shërohet, themi, ose të trajtohet me sukses, e kështu me radhë. Prandaj, dhe me thënë, edhe disa çështje për cilat ndoshta më parë dhe unë nuk i dinja, ose thënë më sakt, disa tema për cilat bashkërisht do i trajtojmë rreth kësaj çështje dhe ngritjes së vetëdijes. Shpeshherë po kemi raste kur ndoshta duke dashur të mos pranojmë se kemi një problem të këtij, ne as që vizitojmë mjekun, edhe përkundër risive që kemi apo jo në një mënyrë edhe në sistemin shëndetësor për kontrollimet falas, mamografi e kështu me radhë. Po se do fillojmë momentalisht me gjendjen momentale, po. Shumë mirë elaboruar domethënë problematikën. Problematika në përgjithësi për karcinomat, gjithsesi edhe karcinomin e gjendrës së gjirit, viteve të fundit kemi domethënë paraqitje shumë rritje të numrit të smurëve me karcinom. Në përgjithësi gjithashtu edhe karcinomin e gjendrës së gjirit. Domethënë këtu hyn ai gërshetimi bazë i disa lëmive të mjekësisë si dhe vetëdijshmi i popullatës. Domethënë sa më vetëdijshëm ta kemi popullatën, normalisht që edhe zbulimet do të jenë sa më të hershme të smundjeve malinje edhe smundjes së karcinomit të gjendrës së gjirit. Por sa u përket dallimi në bazë të organeve të smundjeve në përgjithësi, karcinomi i gjendrës së gjirit hyn në atë grupën e karcinomave, le të themi, nëse e zbulojmë herët e kemi karcinom i cili mund të jetë edhe i shërueshëm. Është në dallim nga organet e tjera. Për shembull, nuk është kishim dallim faza të kancerit varësisht se cilin organe e prek apo jo. Po, domethënë çdo organ kur preket nga karcinomi kemi stadiumet në bazë të histopatologjisë pas preoperative ose postoperative kemi stadiumi. Nuk është i njëjtë stadiumi le të themi 3, 2A ose 2B ose 3A e tek pulmonet, tek mushkërit dhe 3A tek gjendrë gjirit. Tek, le të themi, në qofë se kemi një stadium 2A ose 3A tek mushkërit, është shumë, kësi karcinoma shumë agresiv dhe vdekja, po fataliteti i pacientit është shumë e shpejtë se sa tek karcinomi i gjendrës së gjirit. Edhe normalisht, së më i hershëm të jesh stadifikimi i smundjes, edhe normalisht edhe mjekimi është më i mirë. Nga të gjithë karcinomat në përgjithësi, karcinomi i gjendrës së gjirit, do të thënë, sa më stadiumi i hershëm, po edhe stadiumi i avancuar, ka mjekim adekvat, ka jetë gjatëshmëritë të pacientëve, shumë të gjatë se sa karcinomat e smundjeve tjera. Normalisht, këtu do të thënë, për të bërë një stadifikim real, apo stadifikim profesional i smundjeve malinje, normalisht këtu është edhe vetëdijshmi i popullatës, vetëdijshmi i pacientit, do të thënë, në çfarë vetëdijshmi jemi që të paraqitet na tek mjeku, që të zbulojmë një problematik. Sa më të vetëdijshëm të jemi, normalisht që edhe smundjen do të zbulojmë sa më herët. Bile shpesher në diskutime sipër,
Për shembull, kohëve të fundit në Maqedoni kemi një rritje të smundjeve malignë, le të themi në Tetovë, në Shkup apo në vendet e tjera. Di arsye pse? Desha totale, jo që kemi një numër të shtuar të zbulimit të por diagnostikimit më. Po kemi diagnostifikim më të real tash, do të thënë kemi qasje më të afërt të diagnostifikimit, për shembull në Gostivar kemi eho, kemi në Tetovë mamografi, kemi në Shkup disa qendra diagnostifikuese ku pacienti ka qasje më të afërt, më të shpejtë, më të lehtë për diagnostifikim dhe prandaj kemi numër se edhe më parë kanë këto smundje. Do të thonë nuk ka ndonjë ndryshim drastik, le të themi. Ka normalisht që mënyra e jetesës, ndryshimet tek sistemi dielor, ekologjike e kështu me radhë. Do të ajrit të shumë arsye të tjera. Tani më vjen edhe duan të pinë gjithë si vajzat, si grat. Është një përqindje, është një përqindje vogël, nuk është atë përqindje mirë, por tashmë diagnostifikimin e kemi më të lehtë. Prandaj edhe keni apo jo ato statistika, por kthehemi atë ke megjithatë jeni specialist onkolog në klinikën universitare, do të thotë me vite të tëra. Në këtë drejtim jeni aty çdo ditë dhe takoni jeni çdo ditë me pacientë të cilët ndoshta për herë të parë edhe kuptojnë se kanë të bëjnë me një kancer në gji. Do të ndalemi pakës më vonë për këtë çështje, nga se me të vërtetë dua ta di se duhet apo jo gjatë diagnostikimit dhe kumtimit të lajmit tek pacientit kemi psikologa, jo se sa e di unë, disa ju kam pyetur, nuk kemi. Dhe sa është në rëndësi kjo, nga se ju jeni mjek dhe besoj se jeni i pari që ja kumtoni lajmin qoftë familjarit, qoftë pacientit, dhe nuk e dim se si reagojnë pacientet e kështu me radhe. Më duket se nuk keni përkrahje nga një profesion tjetër që duhet dhe në vendet e bashkore më mendoj se ekziston dhe i kanë këto kushte apo jo. Po, një ndër normalisht në për institucione të tilla ku përballet mjeku me një problematikë tepër serioze. Do të thonë nga gjithë smundjet, le të themi smundjet karcinogjene janë smundjet më të, le të themi më emocionalisht më të prekshme, janë smundjet të cilat ndikojnë në vetëdijsimin e pacientit, ndikojnë domethënë normalisht në ndjenjat e tij personale. Dhe normalisht çdo institucion në përvendet perëndimore kanë në institucione të tilla ka dhe sociolog dhe psikolog. Domethënë si logjik. Duhet të ketë, domethënë, psikologu për shkak se qasja për herë të parë i një diagnostifikimi të tillë normalisht që do të lënë mbresa në emocionet personale të pacientit dhe në qoftë se ky pacient, domethënë, është informuar mirë për një trajtim adekuat dhe mënyrën apo rrugëtimin e trajtimit të cilit do të bëhet, normalisht do të kemi edhe trajtime të suksesshëm. Sa më pak të ditë pacientit rreth smundjes, sa edhe trajtimin e kemi domethënë më të dobët. Nuk kemi trajtim adekuat. Për shembull, nëse pacienti duhet të vijë çdo 3 javë terapi, ai nuk do të vijë, do thotë ai do shkojmë pas 4 javë, për shkak se nuk e dim problematikën, çfarë problematikë kemi ekonomike. Ai mendon se do të jetë si gripi, do marr një infuzion, do kalojmë, pa nuk ka çështje direkte ndaj të dhënave të cila bëhet fjalë. Unë mendoj personalisht domethënë në varësi nga edukimi personal i pacientit, duhet edhe të kumtohet, do më thënë, lajmi i dhe mënyra e trajtimit të smundjes. Në regull, për këtë temë do shta më vonë pak do të kthehemi, nga se me të vërtet mendoj se duhet të ndalimi pak më tepër për mënyrën e kumtimit të lajmit dhe kush krejt duhet të jetë aty dhe duhet apo jo të tregojmë pacientit drejt për drejt, apo ndoshta gabojmë se përmes familjarëve kështu me radhë, po besoj që nëse jon këtë emision në një emision tjetër ku do kemi edhe psikolog, edhe sociolog, edhe onkolog, po edhe kirurg apo jo. Shkojmë me aktivitetet. E dim që mbar vonë në vendin po zhvillohen aktivitete për të ngritur vedijën të qytetarët se diagnostikimi i hershëm trajtohet me sukses, flasim për kancerin në gji dhe në prapavi disa sekuenca filmike nga dita e djeshme. Thashë se edhe ju mjaft keni qenë aktiv të fushata, pastaj edhe ligjeroni në shumë vende, madje edhe më malor ose në fshatra rurale, po për të takuar gratë dhe bashkë me shumë shoqata ju ligjeroni për rëndësinë e këtij diagnostikimi. Sa janë të rëndësishme këto fushata dhe a mendoni se po bëjmë mjaft në këtë drejtje? Se më duket se po kemi sukses. Domethënë fillimet janë. Domethënë çdo fillim i ka vështirësitë e veta dhe feedback-un, domethënë benefitin e fushatave dal nga dal do ta shohim. Mirë, po ka ndikim, sinqerisht ka ndikim. Po saqish nëpër vendet le të themi më të thella malore, kur shkon për një edukim, domethënë dal nga dal i shef, nëse ke qenë për shembull para 2 viteve në një sallë ka pas le të themi 10 gradë, tash ke 50 gradë. Domethënë ka interesim. Ka interesim për shkak se tash edhe në ato vende kanë qasje, le të themi, interneti, kanë qasje televizive dhe tash i marrin edhe informatat. Po edhe kanë pacientet të ndryshme ku dëshirojnë të interesohen. Po, ky muaj është, domethënë, muaj më aktiv i joni, në të cilën tashmë ndikojmë në vetëdijsimin e popullatës. Ka shumë shoqata të cilët na kanë thirrë, jemi në bashkëbisedime, kemi
kemi caktu termine të ndryshme në për qytete të ndryshme, ku do të shkojmë dhe të mbajmë ligjërata të, le të themi, më të thjeshta, të cilat do ta bëjnë, do të kenë ndikim në vetëdijsimin e tyre që të kenë qasje apo pacientët apo nënat apo motrat tona të kenë dëshirën në paraqitjen tekniku edhe pse nuk kanë simptoma. Për shembull do të kemi në Dibër, në Struk, në Gostivar, në Tetor, në fond do të jetë do të jetë intensive në gjitha qytetet. Besoj që në gjitha qytetet. Nëse kthehemi mbrapa, domethënë para disa viteve në kontinuitet, nuk po dorëzojeni jo vetëm ju, po edhe këta, po i mbani ligjëratat në këtë temë dhe besoj se kanë sukses, nga që nëse një person arrit një mesazh nga ju, këtu e kisha fjalën. Aty domethënë mund beso që mjafton në të gjithë, për shembull, kampanjën, vetëm një person të paraqitet dhe të ai person të zbulohet herë dhe të kemi shërimin e tij, është shumë sukses. Se jeta është e pakfyeshme. Ta bëjmë një krahasim, doktor, me vizitën e juaj ose edukimin e juaj profesional që kishit kohë më parë në Tokio, nëse nuk gaboj, dhe në Harvard. Çfarë atje mësuat, pse mund të themi edhe kështu apo jo, ose dëgjuat, cilat janë rëndësi dhe kemi apo jo në një krahasim që mund ta kishit bërë me gjendjen tek ne. Ndërko që regjia disa sekvence filmike atë sa pa të mundësi ti marim, apo jo nga videot e sjedhura nga janë. Është interesant, do më thënë, onkologia si shkencë, ndaj shkencës mjekësore është një ndër shkencat më të reja. Dhe nëse në të njëjtën kohë kur e kuptojmë shkencë më të reja, do më thënë, vazhdimisht kemi risi. Nuk është si lëmi tjera të mjekësisë, ku veç më janë zbuluar shumë sende dhe tashmë nuk kemi risi të mëdha. Çka folet ku doktor shkurt, derisa jemi te sekvencat që do të kishte. Tu jemi në Harvard, në Dana Farber, do të në Harvard University, në Boston. Këtu, kjo është ligjërata të cilën e kam bajt në lidhje me target terapia, si tash risi më të reja janë target terapia, dhe më të terapia qëllimore të cilat jepen në pacientë të veçantë. Është tretmani më i ri në botë i cili përdore dhe kishim fatin së bashkë me profesor Bashkim Ziberin të jemi në Harvard. Kjo është punimi im personal të cilën e prezentova dhe kishim dy poster presentation në Harvard. Do të thonë që keni idenë, Harvard është institucioni më i lartë botëror, ndër tre universitetet më të mirë të botës, kishim rastin edhe atje qapin. Do të thonë janë risjet më të reja të cilët i përdori. Po, kjo ishte në fakt edhe fjalimi juaj, por ishte në gjuhën angleze, ne nuk patëm mundësi ta se posa na e sodhët, nuk patëm mundësi domethënë ta. Për këtë besoj që thjesht ishte një sekuencë filmike ku mund të shohim se domethënë me që onkologjia siç thash është shkencë e re dhe vazhdimisht domethënë deshëm paqë të kemi të bëjmë edukim jashtë shtetit profesional. Unë kisha fatin e madhë, dhe thënë, gjatë edukimit tim shumë vjeqar, një ndër edukimet bazë të mija të jetë në Tokio, në National Cancer Center të Tokio, si cila përfshin, dhe me thënë, gjithë Azinë. Qendrat të karcinomave në përgjithësi është Amerikës, Evropës dhe Azisë. Azisë është në Tokio. Kisha fatin të jem aty ku dhe u profesionalizova për radioterapi, për gjendrën e gjirit. Çfarë dusha të them, domethënë, atje vetë jo, këtu është çfarë mund të sjellësh prej atje? Tu kisha fjalë, unë isha në institucionin, domethënë, në të cilën është shpikë radioterapia e gjendrës gjirit, domethënë, institucion më të lartë, por fat mirë, në njëjtën maqineri kemi edhe ne këtu. Po. Mirë, pasi software, domethënë, maqina pronon me software, softwarin e kanë shumë të avancuar ata. Çfarë kishte ndryshim? Ndryshimi atje, domethënë, qasja ndaj pacientit, vetëdijsimi i pacientëve. Për shembull, atje në Tokio, një ndër nga interesant çamla për shtypje, nuk mund vajzat mbi 18 vjeçare nuk mundeshin ta marrin lejen për vozitje nëse nuk shkoshin bëshin një eho tek mjeku. Do të thënë nëse ti nuk dorëzon një kontroll të ehos së gjendrës së gjirit, nuk të jepshin lejen, domethënë, për të marrë, domethënë, çfarë preventive bën, domethënë, ai pikë pari prim fillim fillon me preventivën. Risi ka shumë në dhaja, dhe më thata e shtete të për zhvilluara, duke filluar nga Japonia, shtetet bashkuarat Amerikës, janë sende të pa arishme për regioni. Mirë, për fatë mirë, në qendra klinike universitare këtu në Shkup, ne jemi qendra regionale për të gjithë Balkanit. Dhe më thënë, agencioni atomik i Vjenë, jemi në mbikëqyre të vazhdushme të agencionit atomik të Vjenës, dhe deshëm ne pa që të updatojnë, vazhdimisht me të dhënat më të reja, ku edhe pastaj kemi edhe sukseset të cilat për momentin i kemi këtu në mësërë. Kemi terapina apo jo, doktor? Po. Fako për kancerin në gjitë, femrat, ambulohet gjithë do grua, doktor, se... Sinqerisht, dhe me thënë, përse, për këtë smundjeve malinje, jam te për informuar. Se nëse i pyesim disi qytetarët ose pacientët, zakonisht... Jo, edin ku është problematika? Nuk di ku është problematika, se duhet hullumtoj shumë, edhe para kamerës nuk flasim pacientët, për shemë, zakonisht. Jo, se vdje, dhe me thënë, tretmani adekvat për karcinome një gjendrës të gjitë, Macedonia është lider në rajon.
Asnjë shtet nuk e ka paletën e preparateve të cilat i japin pacientëve me karcinom gjendërëzi. Asnjë shtet rrethues nuk e ka. Edhe në qoftë se e ka, duhet privatisht të blen. Te ne gjithçka është i mbuluar nga fondi shëndetësisë. Por janë të mjaftueshme dhe janë të kapshme janë për çdo pacient. Janë të mjaftueshme, janë të kapshme, mirë po, çfarë ku do të dalë? Jo çdo pacient ka indikacion për të dhënë terapi. Për shembull, kemi pacientë të cilët kanë HER2 pozitiv, atyre duhet të japin një tretman i veçantë. Kemi pacientë që nuk janë HER2 pozitiv, nuk mund të japësh atë tretman. Nuk e jam kuptuar domethënë. Jo, unë po ju kuptoj, po ndoshta kjo i bën edhe në dilemë pacientët pse nuk mund ta marrone këtë ilaçe kjo. Edhe vazhdimisht pyesin domethënë. Mi po, ka edhe shumë pjesë të pacientëve të cilët edhe nuk kanë interesim se vetë, domethënë nuk kanë interesim ndaj nuk kanë interesim, nuk kanë qasje ndaj problematikës të cilën e kanë dhe prandaj neglizhohen. Sinqerisht ne kemi tretman më të rinë botë të cilët përdoren. Tretman, do me thamë, po shkove në Zvicër, një tretman do t'jepe këtu, përveç disa preparateve tashtë që janë në përdorim e sipër, do me thamë, ato janë preparatet matria, ende nuk, se për t'hy një preparat në treg, duhet marë licencat veçanta, është procedur, thepër, më besoni që jemi lider në regionin e Balkanit. Kjo nga një pembe, asocion, në? Po, do me thamë, kjo është njëra karakteristike për vendisimin dhe luftën e karcinomit gjendrës së gjirit. Si që thamë këj muaj tetor, në të cilën duhet me mishë me shpirë të luftojmë, të bashkëbisedojmë me populatën, me nënën tona, me motrat tona, për vetëdijsimin e tyre, për kontrollat të cilët duhet i bëjnë ato për karcinomin. Po, ne shkurtimisht vetëm do i komentojmë, nga se fotot të cilat do i shohin edhe shikuesit tanë, i zgjodhëm ne, do me thënë pa konsultuar me juve, nga se kjo është pak e fishpushme për të pak, po me gjithatë ko. Pacientja jonë, sot e kishim bëllës një tretman, kjo pacientja ta shqepat në fotografie me tretman një më tri, i cilë është. Asë nuk e njofim, asë nuk kemi ide në kush është, mi po është duke marta, përshkak se në qelizat e saj kanë afinitet për, ja si duket një karcinomi gjendrës të gjirit, a ju me të kuqë është karcinomi gjendrës të gjirit, kemi disa loje të kanaleve gjendrës të gjirit, apo të duktuseve, apo të lobuleve. Do i përsërit një dhe njerë ato mirë, do na i sharoni, këto jo vetëm deshëm të shofim se për qëfar përflasim. Ja, si që shikoj, ja si duket, dhe më të kanale, dhe kjo si duket në formë portokalli, le temi, është karcinomi. Kjo është mënyra se si bëhet mamografia gjendrës së gjirit, është digitale. Ja, për pacioni, vetë kontroli, do me thënë, gjithdo grua dhe... Shumë është e suksesme, shumë është e suksesme. Do me thënë, njëherë në muaj, pa qëtër të bëhet vetë kontroli, e detyrushme është e gjinja femërare, por... Ju po thoni vetë kontroli, po kur bisedoj me gra, doktor, disi janë të hutuar, a thonë, gjithdo herë neve më duke që... Se palpojmë diçka. Palpojmë diçka. Qëfar palpojmë gra, doktor, dheri sa bëjmë vetë kontroli? Gjendrë e gjirit nuk është gjithë tjetër, vetë që është indhjamor. Gjithë qka në atë indhjamori, cilë është e prekshme dhe nuk është e butë, është problematikë. Shumë ma thjeshtë, a themë. Në indhjamor, diçka në butë kur prekën, që se ka diçka që prekë, që është më e forë, që sa indhjamor, dhe më thonë, është diçka, duhet të talenojtë. Se pesëm thonë se gjithë herë nuk janë cikur të prekë. Jo, që nuk janë cikur të prekë, me frigë i bëjnë atë punë. Dhe më thonë, gjithë një kanë në vedinë. Se e kalojnë do shta shpejtë. Jo që shpejtë, e prekën, nuk do në të prekë, në atë konotacion se ka frikë që mos ndelë diçka. Dhe më thonë, frika e bën punë në vetë edhe nuk janë vedishme se qarë prekën. Dhe më thonë, edhe njëherë do të përsëris, karcinomi gjendrës gjirit mjekohet. Duhet qemi të vetëdijsuar ku ishë jenë për atë problematikë dhe ka trajtim adekvat. Prandaj duhet më me siguri të bëjmë ca problematika që të korim sukses të nështë. Ne themi se mjekohet, nga se pastaj jesim gjalla, po jo dhe pasi që të e largojmë gjirin, qoftë njërin, qoftë që të dytë, dhe pastaj kemi edhe, apo jo... Ashtu, edhe me statistikat më treja, dhe me thënë, jetë të gjatëshmëria, mesatari, karcinomit të gjendrës së gjirit, është mbi 5 vjetë. Në më thënë që se sot diagnostifikojnë, 5 vjetë e arshme ka të garantume bi 80% të pacientet që dhe të jetojnë. Është shumë përqindje lartë, në më thënë që se 100 pacient diagnostifikojnë me karcinom për 5 vjetë, 80 do jetojnë, ndërsa 20 mund të vdesit. Ndërsa karcinomat e tjera e kanë të kundër të. Letë temi karcinomi mushkrive nuk e ka asë 1% 5 vjeqarë. Në më thënë, është shumë i sukses, shumë në trajtim, është shumë i vazim, shumë i shpejt për... Kthehemi tani tek nga se thamë se do të flasim për rëndësinë e diagnostikimit të rrashëm. Sa në fakt tani me ligjin e ri të mbrojtjes shëndetësore, çdo pacient, sidomos femra, dhe me thënë në mbi moshën 25 vjeqe, e kanë domosdo të kalojnë kontrolat në mamografi. Pastaj kemi ato ekot, ekspo, normal ju jeni këtë për nëjë treguar metodet, dhe nga cilja metodë që ka mësojmë, por gjithësi haruam të kyqim edhe linja telefonike shikuesit, besoj se ndoshta do
keni pyetje doktor dhe duke u bazuar faktin se shikuesit kanë përparësi, ne çdo herë që do e shohim se kemi telefonat, do ju ndërprejmë, edhe pse ndoshta pyetja ime është me vend, por megjithatë nëse kemi pyetje të shikuesve, mund të ti inkuadrojmë. Po, Sergje, diagnostifikimi është pjesë shumë e rëndësishme e karcinomit të gjendrës së dyshme. Le të themi për shembull, numri I pacientëve në Maqedoni, incidenca e karcinomit të gjendrës së gjirit është nga 700 deri në 1200 raste të reja në vit. Domethënë kemi të diagnostifikuar çdo vit raste të reja deri në 1200. Deri në 1200 në vit. Çfarë domethënë kjo domethënë na alarmon që pacientët duhet ta kemi procedurën diagnostifikuese tepër efikase, të shpejtë, të afërt për pacientin, qasja të jetë më një hershme, mos ketë listë të pritjeve. Unë për fat mirë jam në komisionin domethënë I cili e ka administration I cili përpilon domethënë screening programin e Maqedonisë. Jemi në përkëlim sipër, kemi filluar domethënë kemi fillu, ka fillu tash të aplikohet si procedurë. Do me thënë, mbi moshën 25 vjeçare, çdo grua do tjetë e obligume të paraqitet për një kontrol të tillë, qoftë eho apo mamografi të gjendrës së gjirit. Se dy janë procedurat për diagnostifikim të gjendrës së gjirit. Një është vetë kontrol, në të cilë mund të palpojsh, mund të prekish diçka jo normale të gjendrës së gjirit, dhe dyta është ehoja dhe mamografia. Do thënë këto janë dy procedura të cilat janë procedura diagnostifikuese. Pastaj rrugëtimi vazhdon nga mjeku I cili pastaj do të vazhdoj rrugëtimin për diagnostifikim më të holësishëm llojin apo tipit të karcinomit. Edhe një dilemë doktor, nga se e dini se kontaktoj me aty di si jam si një ndërmjetësuese e pacientëve, qytetarëve dhe mjekëve, mbarem spaku kohëve të fundit. Një pyetje, shpesh kanë dilema pacientët, ku drejtohen radhë parë? Te onkologu apo drejt për drejt te kirurgu. Edhe këtu disi vjen momenti kur vetë vërtet trajtimi të karcinomit të gjendrës së gjirit kush e diagnostikon? Trajtimi, domethënë si funksionon, domethënë nëse kemi diçka të dyshimt, një duhet bëhet diagnostifikim. Nuk e bën as onkologu, as kirurgu. E bën radiologu. E bën domethënë diagnostifikimin. Ai bën vetëm që ndryshimin, që sheh një ndryshim, ndërsa diagnostifikimin e fundit e bën patologu, I cili merr material nga I vend. Marrja e materialit quhet biopsion. Ka dy lloj biopsion, fine needle aspiration biopsy dhe core biopsy, dhe më thënë aspiracion me gjilpër të vogël dhe me gjilpër të madhe. Edhe në varë cilën... Meret material, pasi që kemi një ndryshim të gjiri, meret material me gjilpër, protokolle botërore, meret material me gjilpër dhe shikohet mikroskop ku vendoset diagnostifikimi, që po, ky person ka karcinom, smundje malinje, ose ka smundje benigne, ose nuk ka karcinom. Në qoftë se ka karcinom, pastaj fillon trajtimi, mund të jetë trajtim prekirurgjikal, domethënë para kirurgjisë, kur kirurgu nuk mund ta bëjë operacionin për shkak se smundja është shumë e shpërndarë, ne domethënë onkologët e marrim e bëjmë trajtimin e zvoglim tumorin, me bëjmë përgatitje për kirurgji, kirurgu e bën operacionin dhe pastaj sërish kthehet tek onkolog. Pastaj kthehet që vazhdojmë përsëri tretmanin e më të tjeshëm ku edhe bëjmë personalisht tek ne domethënë bëhet edhe ehoja edhe trajtimi I karcinomit. Domethënë është tretman multidisiplinar, nuk është unik, nuk është I vetëm. Pa qëtër të ketë një gërshetim të disa profesione dheri në përfundin. Mi përmbi gjitha fundin, fjallin përfundintar e patologu, nuk e pas kum. Të dhe më thënë kemi, apo nuk kemi, ose jemi të prekur, apo nuk kemi, nga smundje, është patologu. Ose thënë më sakt, I presim analizat. Analizat e shpuarje, se shpesher, dhe më thënë, sinqerisht, dhe më thënë, gjatë hasis shumë vjeqare me pacientët, problemi matë matë e kanë, au, doktor, me shpu gjinit dhe më hapet smundja. Po, edhe është të vërtit se kanë dilemë në këtë drejtim, si të na e sharoni këtë, jo rasisht tam do flasë me disa tema tjera që krye këput janë të dedikura për pacientet, apo jo për qytetarët, jo për mjekët. Kjo është problematika më e madhe pse pacientët tanë paraqiten me një smundje të avancuar. Tashmë karcinomi është shpërndar, për shkak se nuk ka bërë funksionin. Se domethënë fjalët gojore në për shtëpira, në për gashtu, thonë mos e prek se smadhohet. Për kundrazi, karcinomi nuk smadhohet me shpim. Asnjëherë. Karcinomi nuk shpërndahet me të folurit, nuk shpërndahet me ajër. Karcinomi ka rrugët e vetë, edhe ato janë tre rrugë bazë. Në qoftë se është aty afër shpërndahet vetë vetiu, jo me shpim, po vetë dhe shpërndahet me njëjët limfatike dhe me gjak. Këto janë tre rrugë. Ti mund ta shpesh tërë ditën ai nuk shpërndahet. Mund tërë ditën ta shpesh nuk shpërndahet. Është mirë se na sqaruat këtë dilemë sinqerisht. E pacientët e kanë frikë këtu, nuk e shkojnë gjendrën e gjirit, vin pas një viti, pastaj vin le të themi pa domethënë në një stadium tepër të avancuar që edhe ne si mjek s'uni ndihmojmë pastaj pacientin. Prandaj domethënë diagnostifikimin nëse kemi ndonjë ndryshim të dyshim të gjendrën më një herë duhet shpohet, merret material që të shikohet se çfarë është, që domethënë kemi një problematik I cili është pa emër. Duhet t'ja vendosim emrin. Emrin ja vendon patologu duke parë në mikroskop atë pjesë të materialit të cili është marrë nga gjendra e gjirit.
A presim shumë apo jo për rezultate? Si funksionon? Jo, shumë do të them. Është rënd apo jo? Presim çfarë lajmi na jep. Sinqerisht, domethënë unë këtë problematik domethënë e sa 15 vite domethënë me radhë që ne po më besoni ku kemi qenë dhe ku jemi sa ka ndryshim. Se në qofë se sot e bëjmë funksioni, kemi mundësi që me njëherë të nesërmi ta kemi në formë gojore, që a kemi rezultatin, ndërsa për 4 ditë i marim me shkrim. Më thënë, është super fest, është super i shpejtë si procedurë. A të kremi, doktor, tek mënyra diagnostikimit përmes ultrazërit, përmes echo, atë mund të bëjnë edhe vajzat më të reja, si preventim, ose nëse kanë indikacione, ose cilat janë ato indikacione që mund të... Shenjat e karcinomit të gjëndrës së gjirit janë disa. Domethënë mund t'i ndajmë në domethënë shenja e parë e karcinomit apo ndryshimeve të gjendrës së gjirit janë domethënë nëse prekim ndonjë ëntje rastësisht të gjendrës së gjirit domethënë e themi në gjuhën më popullore ndonjë tumefaksion ndonjë gung nëse prekim të gjendrës së gjirit është shenja më primare. Shenja e dytë është ndryshimi normalisht, domethënë qasjen e parë të cilën e kemi me gjendrën e gjirit, ndryshimi i ngjyrës së lëkurës. Nëse kemi ndryshim të ngjyrës së lëkurës, fuqia e thithkës brenda, atë nëse kemi ndonjë lëng i cili mund të dalë nga gjendrën e gjirit. Këto janë domethënë shenjat të cilat mund të na aludojnë në smundje të gjendrës së gjirit. Dhe këto janë shkaqet pse neve do na çojmë pastaj në paraqitjen tek mjeku që t'i bëjmë procedurat diagnostifikimit, siç thatë echo dhe mamografi. Echo të gjendrës së gjirit mund të bëjë çdo vajzë, nga mosha 15 vjeçare e lart. Nuk echoja si procedurë diagnostifikuese bëhet me anë të ultratingujve dhe nuk është e dëmshme për gjendrën e gjirit. Ndërsa mamografia, e cila punon me anë të rrezeve X, ajo bën dëm, bën rrezatim të gjendrës së gjirit dhe si zakonisht gratë të cilat janë në periudhën e lindjes të cilat do të lindin dhe gratë më të reja nuk rekomandohet për shkak se kanalet e gjendrës së gjirit rrezet X i bëjnë me rrezatim dhe pastaj bën dëmtimin e gjendrës së gjirit. Do të thotë kjo është si dëm. Po. A ka gjasa që në echo rezultatet të dalin mirë, ose radiologu t'i lexon ashtu si do i lexon, dhe mamografia të regon diçka tjetër? Po, dhe me thë si procedur... Dhe pse pëndodh kjo? Se kam raste, kam dëgjuar edhe raste të tira. Pra me përmendu, dhe me thë, ultrasonografia shumë e mirë, për shumë të gratit të cilat volumin e gjirit e kanë më të vogël, për shkak se ultratinguj kanë afinitet dheri në një thelsi të hynë, pastaj nuk mund të depërtojnë. Ndërsa rezet X të rengenit kanë afinitet depërtimi shumë të madhë. Dhe në qofë se gjirë është, le themi, më i madhë në volumë. Ate rezet X, kur të kapin gjendrën e gjirit, hynë edhe deri brenda, hynë edhe mund të shohë edhe brendësinë më të thellë të gjendrës së gjirit, të cilën echoja nuk mund të shohë. Do të thonë kjo është dallimi. Mirë po tash me këto aparatet ultratinguj tash kanë dalë këto materiale dhe këto nuk është ndonjë problematikë për diagnostifikimin. Edhe një çështje tjetër ndoshta juve po edhe shikuesve ose mjekëve të cilët na ndjekën ndoshta ju duket pyetje së koti, por janë pyetje. Janë pyetje të cilat domethënë i shkruajnë edhe pacientët, po edhe shikuesit në e dini më rrjetet sociale e bëjnë të vetën dhe nëse nuk eventualisht nuk arrin të paraqiten apo thjesht nuk duan, nga se ndonjëherë edhe tema e bën të vetën dhe nuk paraqiten. Pse shpesh gjatë kontrollimit i kontrolloni edhe vendet këtu ku janë aksilare, po, në sjet. Një ndër shenjat e paraqitjes së karcinomit të gjirit është edhe në sjetullën. Në sjetullën, për shembull, apo pjesa aksilare e dorës, aty kemi njyje limfatike. Njyjet limfatike janë pjesa mbrojtëse e parë e organizmit. Do të thënë, çfarë do në organizëm ndodh ndonjë ndryshim, infeksion apo smundje malinje, nga njyjet limfatike prodhohen le të themi sistem mbrojtës i cili e lufton atë smundje. Dhe si zakonisht ato janë reaktive. Në përgjithësi te karcinomi i gjendrës së gjirit, metastazat e para të cilat jep në njyjet limfatike në sjetull, për shkak se rruga anatomike e tij është në sjetull apo organi përreth le të themi muskulaturës së toraksit. Do të thënë me afrimitet, për shkak se ka më afër njyjet limfatike dhe aty më njëherë jep metastazën. Ka raste kur ndoshta siç i thatë ju ato gunga i kanë vërejt shumë gra, ose femra, por rezultatet kanë dalë negative. Këtu është fjala. A jo dhe me thënë se ato njët limfatike dhe me thënë janë reaktive, ka ndodhë diçka në organi, le themi një infekcion, le themi një tuberkuloz. Zdo me thënë që shdo e kanë bëjnë me kancer në gjia, po jo. Këtu e kisha nuk ka lidhje, dhe me thënë, dhe krecisht qeter banar, ose nga dhëmbi, ose nga fyti, me njerë njët limfatike në sjetullore, ato bëjnë aktivitetin e tyre, reakcion dhe me thënë, prodhojnë më shumë ushtar mbrojtës për organizmin dhe prandaj kemi zmadhim të njëjve limfatike. Mund të ndodhe apo në pjesën supraklavikulare të qafa shpeshherë. Ndodhe për shkak se ato janë pjesët të gjirit, rrugëtimi i gjirit të cilët i ka më afër ato pjesë për
për të thënë në rast tani. Shumë gra doktor kanë probleme me një numër të madh cistash, domethënë. Çfarë janë ato dhe sa në fakt nëse kemi cista shumë në gjinë mund të mendojmë se kemi ose jemi të prekur edhe me kancerin gjinë dhe nëse ato i heqim apo si heqim. Janë tema thash për cilat ndoshta në emisionet e kaluara si kemi trajtuar bash kështu mu kështu në këtë mënyrë, po janë gjitha këto pyetja me këtë intensitet dhe pyetje ndoshta shumë thjeshta, ndoshta thash edhe një herë që juve ju duket. Përkundazi, në këtë këto pyetje janë të si në smundjet malignë në format karcinoide nuk ka pyetje të thjeshtë, domethënë gjithçka ka bazën e vet dhe rëndësinë personale në pyetje. Cistat e gjendrës së gjirit janë procese nuk janë as malinja, as benigna, janë procese domethënë të rrugëtimit të kanaleve të gjendrës së gjirit. Domethënë organizmi njeriu përbohet prej ujit. Gjendra e gjirit siç thamë është indiamor në të cilën ka shumë kanale të cilat një përbohet prodhimi i qumshtit dhe kanale të cilat e përcjellin qumshtin deri te thithka. Në këto rrugëtime, në këto le të themi kanale shpeshherë grumbullohet uji, mund të grumbullohet qelbi, mund të grumbullohet substanca të lëngshme të cilat formojnë një membranë të caktuar dhe formojnë cista. Këto janë procedura të thjeshta të cilat mund të vendosen në çdo pjesë të gjendrës së gjirit. Nuk kanë lidhshmëri me karcinomat, nuk kanë lidhshmëri me smundjet maligne. Në rregull, përmendet më herët se një nga simptomet është edhe rrjedhja e ndonjë lëngu, por me ngjyrë caktuar. Si zakonisht kur kemi rrjedhje të A ka a ndodh që shumë gratë kanë probleme të tilla dhe nuk vinë në mjek? Po. Ose vinë shumë vonë. Si kur, si e komentoni këtë? Fatmir, domethënë në qendra klinike universitare ku dhe punoj bëhet domethënë edhe punksion biopsioni, edhe kor biopsioni të cilën e bëj unë. Kjo e ndër ato bëjmë edhe citologjinë, domethënë marrim me strisho, merre domethënë lëngu, nëse kemi këtë një person daljen e lëngut nga thithka, merret me strisho qelçi, merret lëngu të shikohet mikroskop a ka qeliza maligne. Nëse kemi një smundje maligne të gjendrës së gjirit, shpeshherë ajo kur është më e zmadhuar si smundje më e avancuar, le të themi, atëherë kemi edhe daljen e këtyre qelizave maligne daljen me anë të lëngut jashtë nëpërmjet të thithkës dhe aty shohim që po kemi qeliza maligne ku e quajmë domethënë gjirin karcinoid, le të themi, domethënë kemi metastaza të gjendrës së gjirit. Shpesh edhe mund të njifet edhe nga rrjedhja e lëngut mund të kemi qeliza maligne. Po, përmendet metastazën më një herë, domethënë si vetë dalin pyetjet, sa ka gjasa nga kanceri në gjinë nëse kemi kancer malin të karcinomi gjendrës së gjirit shpesh herë jep edhe metastaza, të shpërndahet. Si funksionon kjo dhe si vekshet sharuar, deri ku mund mbrin, deri... Po. Karcinomi i gjendrës së gjirit, si gjithë karcinomat tjera, domethënë ka afinitetin e karcinomi në përgjithësi ka afinitetin e tij domethënë metastazik, që të shpërndahet, që të rrugëtojë në ndonjë pjesë tjetër të organizmit. Karcinomi i gjendrës së gjirit gjatë trajtimit të tij apo mos trajtimit të tij mund të jap metastaza të afërta apo të largëta. Metastazat e afërta siç ta mund të jetë nyjet limfatike nën sqetull e kështu me radhë, ndërsa të largëta mund të ketë në vende të ndryshme të organizmit. Më së shpeshti karcinomi i gjendrës së gjirit jep në hepar, në mëlçi metastazën. Më të afërta jep në kocka dhe në sistemin nervor në trunin. Pastaj jep edhe në mushkëri. Do të thonë këto janë katër organe të cilat më së shpeshti jep metastaza karcinomin gjendrës së gjirit. Mirë, po edhe kur kemi metastaza, nuk do të thonë që pacientin e lejmë me këtu. Jo, përkundrazi, kemi trajtime shumë efikase, të cilat jetëgjatësinë mbi 2 deri në 4 vjet kemi jetëgjatësi të pacientëve të cilët kanë metastaza të mushkërive. Shpesher keni përmend se ndodhë që dhe me thënë të preket vetëm njëri gji ose vetëm një pjesë. Ashtë. Po, normalisht pasi që kemi diagnostifikim të gjendrës së gjirit, të karcinomit të gjendrës së gjirit, atëherë dhe do të bëjmë dhe trajtimin kirurgjikal. Në trajtim kirurgjikal ka disa lloje trajtimesh, duke filluar nga vetë nxjerrja e tumorit, një pjesë e gjendrës së gjirit kvadrant reseksion gjendrës së gjirit, komplet mastektomi e gjendrës së gjirit së bashku me limfadenektomi të nënsqetull. Do të thotë këto janë procedurat operative të cilën kirurgu do ta vendosë në çast në bazë të analizave paraprake të cilat i ka bërë. Pastaj në trajtim kanë shumë dallim, do të thotë mbas kirurgjisë, në bazë mbi gjitha është histopatologjia, do të thotë mbasi që kemi trajtimin kirurgjikal, nxjerrjen e tumorit ne bëjmë histopatologjinë. Histopatologjia do të thonë ajo. Çfarë binte ajo doktor, mos harroni se ndonjëherë ne nuk mund t'ju kapim, nuk mund t'ju kuptojmë. Krejt këtë që histopatologjia do të thonë na tregon gjithë konfiguracionin e tumorit, sa ka qenë i madh llojin e tumorit, qeliza, çfarë që se tash se vdia do të thonë nuk jemi shumë të avancuar në mjeksi dhe tashmë nuk e luftojmë tumorin me bazë emri, tash e luftojmë tumorin në bazë gjenetike. Do të thonë në bazë të kësaj bëjmë edhe imunistohemi, do ta shohim tashmë ky lloj tumori, çfarë gjenetike ka, çfarë le të themi, çfarë
çfar degëzimi të ti ka. Për shembull, le të themi, në qoftë se kemi një karcinom gjendrës zgjirit, ai mund të jetë herë dy pozitiv, mund të jetë BRCA1, BRCA2, domethënë këto janë probleme gjenetike, janë probleme të për të avancuar mbasë të cilës ne japim tretman të ashtu quajtur target terapi. Target është terapi qëllimore, targeton për shembull që ky pacient është estrogen progesteron le të themi pozitiv, BRCA1 gjenetikisht pozitiv, HER2 pozitiv, HER2 human epithelial growth factor receptor D janë okay, por rregull është se edhe këtë pjesë me vërtet. Jo, kjo se këta është trajtimi botëror, do të thonë edhe në Maqedoni por dorë, ndonjë është specifike. Nëse ky pacient me karcinom gjirit është HER2 le të themi më thjesht pozitiv, do të thonë ka qeliza të ashtu quajtur HER2, ne japim vetëm një lloj terapie, i cili shumë mirë i vret vetëm ato qeliza dhe pacientin mbijeton dhe shërohet nga kjo. Do të thënë tash e din si të ta shpjegoj më thjesht. Po ne jeni këtu një thash me këtë shpjegimi për shembull le të themi që një person mban një test 45 numër 45 dhe vetëm atë 45 në japim aty. Do të thënë tesha vetëm 45 jep. Edhe normalisht që vetëm atë qelizë vret. Do të thënë terapi i targetuar dhe janë tepër të sofistikuara, kemi një gjatëshmëri tepër të lartë, preparatet e reja tash një kadal, me të vërtet janë shumë të shtrejta, mi po targetuese janë. Edhe vetëm para, për shembull, si tim qoftë jep tretmanin kimioterapik normal, standard, nuk mbijeton pacienti, do vdesë. Të shef tar... A i bje kësi të zëmë për ndonjë bakterje, këj antibiotik ndikon, këj qëtëri nuk ndikon, apo... Një, jo, se vdje, ta shklasin për forma genetike. Pa. Të gjithë ne jemi njërës, mi po gjdo njërin vetë vete ban bardi gjen të veçan. Ne luftim këtë gjenin, jo si njëri, dhe me të, jo si tumor, ne tumor e di, me karcinomi një nërzgjirit. Më para luftojshim vetëm kështu, e dishim që është karcinom. Sa kohë jeni duke luftuar kështu? Po katë që tre vitet e fundit, domethënë tre vitet e fundit kemi domethënë çmoti që kam vizituar. Jo, ti ke na ke vizituar, po ende kemi qenë në si duket në projekte sipër apo sipër ashtu, se ende preparatet nuk e parate, preparatet ende nuk na vishin, tash kanë filluar të na vinë. Domethënë ne jepi dëgjoj, po çdo. Zakonisht ju mjekët dini të thoni se kemi disa projekte për të cilat do flasim më vonë kur do bëhet, do të kryen edhe ma merr mendja që pas kemi lëshuar këtë çështje. Domethënë ne bëjmë trajtim individual, qëllimor, ku do në botë tashmë këshumë mjekohen sendet. Nuk mund të ta mjekosh si grup, po e mjekon si individ. Dhe me thënë ti si individ do ta mjekosh, për dhe e shofish genetikisht qëfar mutacioni ka, qëfar shëgullimi, që atë shëgullimin të vrasish, që të vrasish komplet, se komplet nuk ndikon e terapi, po ndikon qëllimore. Dhe të, me thënë rrugëtimi se si e bënd, ti natë rrugëtim do e ta ndërpresish mënyrën e trajtimit të zhvillimit të kësmundjeve me malignë. Apo keni ko, doktor, të flitni me gjitho grua veç e veç, dhe gjitho grua e ti tregoni se këtë që po e tregoni sonë, po. Kësonë të kaqë bukur po e shpjegoni edhe kaqë në mënyrë detaje, të detajzuar, dhe me thënë, apo keni ko, jo vetëm ju, po mjekën për gjithësi, se me vërtet kam nevoj, ma mërë menja, nëse unë vendosem vendin e dhe një grua e prekur me këtë diagnozë, do doja, dhe me thënë, dikusht më sharonte se kaqë në mënyrë detajzuar, e nuk e di, e ndë spe kemi neve këtë. Neve si dje kemi edhe 15 minuta. Me onkologët. Për fat keq vazhdon. Edhe për kundër faktit ndoshta gjitha terapitë keni. Koha mjek pacient është shumë e shkurtuar për shkak se ka shumë pacient, të mos themi pak mjek, nuk kemi pak ne kemi numër të caktuar mjekësh, mirë po sistemimi, mënyra edukimi si duhet shkohet te mjeku është problematik. Dhe edhin se është puna, për shembull, vin gjithë pacientët vin ora 9, gjithë ora 9 duhet hyn në ambullant. Po do të vijë një shok, një mik, një ashtu, edhe do të thonë kemi nga tresa të ndryshme. Nuk ka kohë. Mjeku për pacientin, për fat keq kohëve fundit, kemi shumë pak kohë për t'ju dedikuar qasjes më të madhe për bashkëbisedim, le të themi, për tre. Atë si po ja dili doktor, jo, sinqerisht, për shembull, se është një diagnozë mjaft e rëndë. Edhe është serioze, edhe është flas gjithni, domethënë, flas personalisht, domethënë. Kur flas personalisht, domethënë, gjithni pacientët të cilët vinë për herë parë, më shumë u kushtoj vëmendje hapësirë kohore, që të mundohem të sqaroj në bazë normalisht të qasjes pacient mjek, mundohem të sqaroj që ai t'ia ketë idenë se çfarë tretmani duhet marrë, dhe t'ia ketë idenë për seriozitetin e problemit të cilën të trajtojnë dhe për rrugëtimin të cilën duhet ta ndjekim bashkë mjek dhe pacient. Se në qofë se njëri nga këto halkat largohet, atëherë nuk kemi efikasitet në trajtim, se mbi të gjitha është pacienti mbi gjitha. Unë do të shkoj në shtëpi, do të vazhdoj me funksionin tim jetëson me pacienti humbër. Humën diçka të jetë të rëndësishme, jetën, e cila nuk është reverzibile, nuk është të kthyeshme. Prandaj mundohen, do të thënë, gjithnjë për herë të parë të kemi atë qasjen kapsir kohore më shumë që të ketë idenë se çfarë bëjmë. Që pastaj edhe ai në radhë të ardhshme apo jo. Edhe ka të drejtë, pa diskutim që ka të drejtë, drejtën e tij e ka. Mirpo se vdes shumë pacient. Beso që në ditë ne kemi rreth 60 deri në 80 pacient në ditë. Thërë ato duhet i menaxhosh, çdo njëri ka hallin e vet.
çdo njeri e ka atë prizmën e vet të qasjes së problematikës. Është problematik, pak më mundohen dhe besoj që ja dalim mirë. Çka kishin ndryshuar mënyrën e trajtimit të pacienteve ose ja për këtë problem? Ndoshta na dëgjon dikush dhe ndoshta merr më atë. Po, s'kisha. Nga se apo jemi për ngritjen e vetes, nuk duhet vetëm qytetarit dhe ne të ndoshta dispersimi, dispersimi i pacientave ndoshta në për qendra, për shkakun të toft ketë një. Se edhe atje kemi qendër, po e përmendet po, dhe po, kemi për në shtip ka të toft shtip dhe në Manastir. Si bashkunoni me to dhe apo bashkunoni në fakt? Bashkunojmë, po shumë për shkakun me qendrën klinike universitare, atë shumë mirë bashkunojmë, kemi një bashkunim tepër mirë, aty është një mjeke onkologe tepër e perfeksionuar. Shumë mirë e pregati, kemi bashkunitet. Mirë, po ende ekziston ajo mentaliteti, më thënë, qendrës klinike. Dhe disi shkuna... Qizë duham disi në klinika, apo jo në... E arsyshme, dhe më thënë, e arsyshme është si problematik, mirë, po shpesh edhe nuk ka ko. Nuk mund përshemë për smundje banale të vishë në klinikë. Nuk e djamë për smundje banale. Për, po, për pacienti banale... nuk është asë një... Smundje banale, okay, po është vërtet që ndoshta edhe për një infeksion thjesht, e vim madje edhe mjeku a mund të themi ndonjëherë mund të mos flasim ndonjë internist ose specialist tjetër. Domethënë këtu është zakonisht problemi, po. Qofim doktor, ndoshta eventualisht kemi shikues apo shikuese. Alo? Alo? Nuk po dëgjojmë, doktore, edhe pse nga regjia ma bëjnë me dije se kemi sinjal, por nuk e di. Ska lidhje kryesore është të na dëgjojnë edhe nëse nuk paraqiten dhe të marrin mesazhin për cilin edhe erdhëm sonte dhe bashkërisht po e realizojmë këtë emision. Për diagnostikimin mendoj se e rumbullaksuam apo jo atë pjesë. Për fatë mirë dhe shëta theksojtë, më thëtë diagnostifikimi mund të bëjmë tash edhe në qëndër klinike të këne në onkologi bëhet, ku mund të bëjmë një të nkoj edhe, dhe më thënë, edhe me anë të ehos, edhe me anë të funksionit. I bëjmë, dhe më thënë, të dy procedurat që nuk është bërë deri tash para disa viteve, tash i bëjmë një të në vend. Më thënë, nuk ka nevojë pacienti të endë po shenat, po mund të bëjmë... Të shënë prej në klinike, po se dhe me thënë një risi interesante, tretmani është adekvat, gjithashtu kemi edhe tretmanin me radioterapi të cilë nuk e përmendim, ku kemi një qasje të frikshme ndaj pacientëve. Dhe me thënë, pacientët pasi e marrin në përgjithësi trajtimin me anë të kimioterapive, sikur e kanë më lehtë me anë të infuzionëve, ku vua përmendim radioterapinë, tashmë është një botë krejtësisht tjetër, jo, është shumë keq, nuk të përkundrazi, radioterapia është shumë efikase dhe më e mirë se kimioterapia. Në logjikë. Do të thash peshëra edhe se nuk e dim rolin e njerëzve edhe tjetrës, edhe ne nuk mund ta dim. Ne dëgjojmë doktor edhe juve kur ju themi doktor Iliri onkologu, kur ju them unë, domethënë nuk e kam aq lehtë edhe kur ju përmendi. Domethënë tjetër është ndonjë lehtësi tjetër që është domethënë mjek pak po, kemi bënë me një smundje që emri i smundjes është erë. Shpeshherë se dihet domethënë edhe pacienti u asqaroi domethënë e ke smundjen, emrin e ka të keq, ndërsa si smundje e ke të shërueshme. Do thonë duhet pacientit vetë bindet, se me të vërtet që unë jam i shëruar dhe do të vazhdoj me jetën. Se asë nuk i djetë këtu e 3 vjetë qërë ndonë që ndonë. Do thonë nuk mund të jem parametrat e ebra. Do thonë prandaj në njerë duhet të kemi vetë disimin tonë se qëfar. Edhe radioterapia, për shembull, është një më besoni që aparaturën të cilin ne kemi ne për momentin në Shkup, e njëjtë aparaturë dhe në Tokio para 3 viteve ka qenë. Do thonë jemi tepër të avancuar me aparaturë për trajtim të smundjeve malinje të gjendrës së gjirit. Bëhet me procedurë me softverat më të rinë në botë të cilët përdojnë. Të e njëjtë aparaturë biles në Harvard ishte. E njëjtë i linak, e njëjtë i procedurë në Harvard. Do thonë, i kemi ato se mi, po vetëdijësimi dhe besimi se duhet bëhet ajo procedurë, se me të vërtetë është procedurë. Edhe është një procedurë e cila nuk është e dhimbshme. Atë ku, ja, na tregoni në çka dallon kemoterapia me... Kemoterapia është tretmani i smundjeve malinje me anë të infuzion preparateve të cilat futen në organizëm, dërsa radioterapia është me anë të elektroneve. Dhe me thënë, që ose futi qka në organizëm, ti le themi një preparat farmaceutik, a do të bëjë si anën pozitive dhe anën negative. Për shumë nga kemoterapia, do të dikoj në palcën kurizore, pasion e gjakut, do të bje flokot, ndjenën të vjellurit, të vjella. Dhe me thënë, shumë problematika fizike i bënë në organizëm. Dërsa radioterapia zë bënë nëse problematik, është tretmani maj sofistikuar në botë. Elektronit duhet kalojnë në përpjesën ku ka qenë gjendre gjirit, vrasin qelizat malinje dhe maqë mbaron. Edhe nuk e ndjenë. Vetëm duhet të rishtrit pacienti me disa parametra normal, nuk ndjehet, një për në vetëdisimin, në populatën, në bisedimet të në, më shko si dhe digjësha që, dhe me thënë, ka një prapambeturi në të menduarit për kësi aspekt. Atëherë kjo i bie që mënyra, kjo tjetra metodë, me radioterapi, është ma i sukseshme, edhe amvare, dhe me thënë, për cilin dhoj kancer edhe cilin... E, këtë kësha fjallën, dhe me thënë, jo që kjo pjesë edhe më shtrejtë është edhe për pacientet, apo jo. Kemi apo jo telefonat? Alo?
Jo. Në përgjithësi, pas kimioterapisë, në varësi nga stadiumi i sëmundjes, qofse kemi stadiume të avancuar të sëmundjes, siç e përmendëm ato nyjet limfatike, domethënë në sqedhën, qofse kanë qenë pozitive, nëse tek ato nyjet limfatike është parë metastaza që ka qeliza maligne, atëherë bëhet verezatimi. Domethënë janë protokolle të veçanta, jo që ne kemi shpik, janë protokolle të cilët nga Agjencioni Atomik i Vienës na vijnë protokollet për trajtim, për rezatim. Nëse është pozitiv, atëherë duhet bëhet rezatimi. Verezatimi bëhet vetëm duhet shtrit pacientin problematikën më të madhe ka që duhet shtyhet në një aparat. Klinikat më të avancuara dhe në vendet e jashtme ma mërmenja që në pjesë edhe për një herë, domethënë, në jetën kohë edhe operojnë edhe po gjithë edhe kanë gjitha bëhen. Gjitha bëhen. Edhe kanë gjithë para vendin për shembull Shqipëria ka marr vjet aksë par vjet aksë ne kemi që 10 vite. Kosova edhe Kosova këto 2 vitet e fundit e ka marrë. Këtë keni më tepër duket si vende kemi më shumë për kancerin gji, jo për gjitha. Për gjitha, për gjitha llojet kemi. Për gjithë, domethënë varësisht ka lokacioni, çdo smundje maligne përveç trajtimit me anë të. Po ky është tash domethënë nuk ju tangon juve, kjo pyetje jo që nuk ju tangon, po ndoshta ju nuk jeni personi i cili duhet gjatë gjithë kohës t'ia parashtroj këto lëshime në sistem apo këto probleme që po hasin, nga se megjithatë ju jeni mjek, nuk jeni person që vendosni domethënë për kushtet e për këto. Kjo është më rëndësi domethënë kontakti mjek. Pacient, se sikur ati pacienti... Po pra ne edhe vetë disimi... Ja, sharoni, ketë kohët, mjaftushme, ti tregoni se nëse e merë këtë, ndodhë kjo, nëse e merë këtë mund... Ketë psikolog, ketë sociolog, ketë në më thënë qasi... Pra po së këtë jemi të ajo pyetja që tashme... Jo, sërgjegjin, se është puna, për tja kumtu, dikujt një lajmë të këtil, dhe më thënë, sinqerisht problematika. Hynë lëkurën e pacientit të thotë dikush se ke një smundje të tillë, e cila në vetëdijsimin tonë është vdekjeprurëse. Por gjiri nuk është vdekjeprurëse, ama në vetëdijsi, në vetëdijen ti sunë bindesh trupin tënd se nuk është vdekjeprurëse. Do thënë çfarë procedure do ja thuash, mënyrën si do të ja thuash, është një gam problematik tepër e gjerë ndaj mjek pacient. Është shumë problematik këto se ne janë shumë. Jo, këtu kemi thash në faqen tonë në Facebookut Provita TV, do kemi mjaft porosi doktor, një nga ato thot kam 956 vjeçë. Ashtu ishte, po. E prekur nga kanceri, po ajo nuk e din, çfarë bëj, ti tregoj ajo, ne e thamë se nuk kemi në studio psikolog, por nëse kam një eku përgjigje, le të na. Tash, ishte një farë lojë pyetje që e patëm edhe pakës më herët, po. Dhe më thënë, varësisht gjithë një nga, duhet ta mendosh një, duhet ta njofish personin të cilët duhet ja kumtojsh lajmin, në qofë se është edukuar, çfarë lojë edukimi ka, çfarë lloj të edukimit shkollor ka dhe në atë çast që duhet të ashtu se nuk mund çdo njeri t'ia kumtosh një lajm të hidhur dhe mënyra se si kush edhe do shta shumë çka ndikon. Po shohim më në fund shohim funksionoi linja. Alo? Alo, më mbrëmani do ke ndjekur provitën urdhërani? Më mbrëmani urdhërani? Po ju dëgjojmë regji. Po, ne po ju dëgjojmë, vetëm parashtrojeni ju lutem pyetjen. Po, po, ta është dhe paragjitëm. Po. E kam dëgju të ta në misionin shumë me vëmendje. Po. Por, kisham një pyetje të mjeku i nderuar. A, s'ka mundësi që në për bashkësit lokale, ose në për shkolla, që të organizohen, të organizohen mledhe të ndryshme edhe në një farë mënyre popullata femërore të mund të edukohen. Përrejtje me vend, kërpyetje me vend, nga se e kemi trajtuar, doktor? Jo që nuk... Po, është shumë pyetje me vend, është shumë interesante si pyetje, edhe unë do isha të kërduar, dhe me thënë, qasja në përshkollat e mesme shumë interesante, do ishte mirë që edhe në përshkollat e mesme të bëhen ligjërata ad hoc të thjeshta, le të themi, për vetëdijsimin e motrave tona, e bijave tona, domethënë për vetëdijsimin. Por ndryshe ne kemi qenë tash vjet që si vjet tash domethënë fillojmë me shkuarjen në përvende të ndryshme, vjet kemi qenë në shumë qytete ku sinqerisht shumë bukur na kanë pritur. Edhe nga ato në takimet të cilët i kishim me ato. Edhe interesimi më duket nga viti i kaluar, kujtohet se ishte në vitin e rritjes së tij, po bash në gëzon ai fakt, po. Po. Ngelëm tek kumtimi i lajmit, thash ndoshta për këtë temë do duhet vëjmë një emision përbashkët për rëndësinë dhe mënyrën se si të sidhemi edhe ne familjarët, po
Edhe vet pacienti, po edhe vet mjeku me pacientin. Nuk është vetëm pacienti se vjen. Kur kemi një person, është gjithë qarkun i cili jeton me ata, pastaj se shpesh këto pacientët, edhe domethënë edhe me literaturë, është 5 vite pas operacionit, domethënë këto pacientë ndryshojnë, si në formën emocionale, ashtu edhe në formën fizike. Sa pacienti është ai person është mësuar që deri 10 të punojë shumë mirë, të funksionojë shumë mirë, tashmë krejtësisht ndryshon bota aty. Ne tash fillon nervoza, fillon domethënë të njëjtat fjalë të cilat kanë qenë para operacionit, pas para trajtimit dhe mbas trajtimit i shef në këndvështrimin e vet. Njëjtën fjalë që ke dhënë para, tash e shef ndryshe. E njëjta fjalë, mi pa ai ai shef ndryshe domethënë 90 ditë aty punon dhe shpesh prandaj themi pacientëve që nuk duhet të rrinë në hapësira të mbyllura, se kur jeni në hapësirë të mbyllur 90 ditë jote vazhdimisht mendon për smundjen. Jo që ti mund qofesh edhe televizor mirë, po 90 ditë e mendon smundjen, apo zgjohesh natën dhe më njëherë qan, për shkak se e ke atë 90 ditë ai punon. Edhe pse përsëri them, karcinomi gjendrës zgjidhit mjekohet, mirë po sune bindim trupin nëse mjekohet, sune bindish ti vetveten. Është problematik, emrin e ka shumë vështirë. Në vokabularin ton regional apo kombëtar, si ta them, është si emër shumë problematik për emocionet tona që ti përballon. A do e lë edhe juve, jemi ka fundi emisionit, pastaj edhe dy çështje tjera i kemi për të diskutuar në këtë drejtim për çfarë më së shumti ju vëreni tek pacientet, tek familjarët dhe çfarë ne duhet dim, domethënë si të reagojmë me pacientet e tillë. Pastaj është një problem tjetër, doktor, sidomos besoj në mirë kuptim nga shikuesit. Gratë tona nuk pranojnë të japin deklarata, tregojnë se si kanë përjetuar një problem të këtij dhe se si jetojnë tani pasi që e kanë hequr njërin apo dy gjinjtë. Kështu me radhë, si nuk, a ne nuk mund të kemi shumë qasje gazetare, edhe për kundër faktit se mundohemi të takojmë. Është rënd të flasim ende për këtë, e aq më tepër para kamerës. Problematike. Këto se ne përderisa nga pala tjetër ose diku gjithkundin botë është shumë lehtë t'i ndëgjojmë intervistat e këtilla. Unë mendoj që ende nuk ka arrit niveli i intelektual, le të themi, i popullatës në përgjithësi në Ballkan. Jo pala që gjithë kanë këtë problem. Besoj që gjithë përgjithësi si shtete kemi këtë problematik. Po është lartë të njëjtë jemi. Është problematik se për shembull ke pacient në të cilën gjithë e din, vetëm pacienti nuk e di. Apo ke edhe pacientët ndryshëm të cilët nuk duan ti të afërme, apo fëmijët nuk kanë dëshirë që edhe fëmijët që mos i brengosin, fëmijët që ato në çfarë lloj situate. Dhe prandaj duhet ngërshetimi disa institucioneve këtu, bashkëpunimi disa institucioneve për të mirën e pacientit. Se edin se shkona në qofse kemi, përgjithsi në botë, gjithçka është në pare. Gjithçka në kosto e ke, domethënë. Gjithçka. Në qoftë se ke një zbulim të karcinomit të gjirit në stadium të hershëm, do të kushtoj ma shumë se sa një person i cili ka më të avancuar, si logik. Edhe këto pastaj fillojnë problematika, në qoftë se pacienti nuk e din, harxhime më shumë, nuk vjen këte mjeku, nuk e merë tretman si duhet, zmadhojt smundja, ka edhe shteti harxhime më të mëdha, po edhe familjarisht do të kesh harxhime më të mëdha, se duhet vish prej struge, duhet vish prej gjevgjelie, duhet vish të marrish tretmani. Më thënë, gjithë qka ngërshetohen dhe bëhet konfuze puna dhe në fund nuk e rezultat. Nuk ke rezultat, nuk ke benefit, nuk ke zgjatje tjetës, nuk ke. Dhe prandaj, unë mendoj qasja ime personale është që pacienti po duhet ta di, ndoshta në varsi nga intelektualiteti i ti, deri në një nivel. Mirë po mos jetë në ersirë, jo vazhdimisht në ersirë, mos ja ketë idenë se qarë smundje ka. Ne filluam emisionin, filluam aktivitetje, gjendjen momentale, por nuk i shpjeguam shkaqe, doktor. Disi shpesher thoni, e këtë njësmi prej ushimit jo cilësor, aspektin genetik, trashëgimia e kështu me radhë, duhani, por akoma ende nuk i dim shkaqet, ose ndoshta ke ndo një rrisi që duhet ta përmendni sonte. Shkaqet për karcinomet në përgjithësi nuk dihen. Ka faktor të cilët ndikojnë në paraqitjen e smundjes. Diçka tepër interesante e kohëve fundit, më thënë që që qarkullon, dhe më thënë, ka disa loj shkaqet. Mund t'i ndajmë në 4 grupe. Shkaqet të cilat ne nuk kemi ndikim. Një ndër shkaqet të cilat nuk kemi ndikim janë vitet. Normalisht, çdo smundje, ashtu edhe smundje karcinomit të gjendrësisë, sa më plak të bëhen, ke më shumë afinitet për të paraqitur smundja. Si zakonisht smundje gjendrëzirit është mbi moshën 50 vjeçare, alin kulminacionin, për shkak se në atë periudhë tek gjinia femërore kemi disbalans hormonal. Fillon ajo pjesa e postmenopauzës, fillon
fillon diçka tjetër, të cilën organizmi nuk është mësuar dhe atakimi bëhet direkt te gjendera e gjirit. Këto janë faktorë. Atë ndoshta pse jemi ndoshta edhe më të dobët, më mend. Tash do dhe tash do dal aty. Domethënë këto janë faktorë të cilët nuk mund ndikojmë ne. Faktorët të cilët ndikojmë ne është për shembull dhampirja, të cilën e përmendëm. Është konsumimi i tepërt i alkoolit. Është jeta sociale e çturur, është për shembull jeta fast food, ushqime jo të normale, jo cilësore, është obeziteti, është aktiviteti fizik, të cilët ne kemi ndikim që mund t'i parandalojmë, mund t'i bëjmë, por nuk i bëjmë. Do të thënë sa më pak aktivitet fizik, sa më shumë obez do të jemi, sa më shumë fast food, këto janë faktorë të cilët ndikojnë në paraqitjen e smundjeve malignë. Pastaj dalim në faktorët gjenetik. Është janë të verifikuara disa substanca, disa gjene, disa mutacione në gjene, ta ashtu quajtura BRCA1 dhe BRCA2, të cilat për fat mirë bëhen edhe tek ne në Maqedoni, është të verifikuar që kur i kemi këto dy mutacione, mbi 25% të grave kanë afinitet të paraqitjes së kësaj smundje dhe të bijat e tyre. Domethënë për shkak se karcinomi i gjendrës së gjirit ka afinitet trashëgimie, vartet nga nëna tek bija. Nuk do të thënë që tek bija do paraqitet smundja, mirë po ka afinitet ta bartje. Si zakonisht persona të cilët me famë botërore kur është vërejtje te nënat e kanë pas këtë gjeni BRCA1 dhe BRCA2 pozitiv, ato si preventiv kanë bërë kanë nxjerr të dy gjitë. Domethënë që atë dile kemi edhe të njohshëm mjaft, mendoj se të gjithë e kemi. Po, Angelina Jolie, po. Më tha ajo ka bërë nëna e saj. Po, nëna e saj ka karcinom gjendrës gjirit, ishte pozitiv BRCA1 dhe BRCA2, çfarë bën ajo? Si preventiv e nxori gjendrën e gjirit dhe tash nuk ka shanca që të paraqitet ai smundje. Gjithashtu kemi faktorët endokrin. Për shembull, te vajzat të cilat menstruacionet fillojnë para moshës 11 vjeçare, te gratë të cilat postmenopauzën, domethënë procesin e ndaljes së menstruacioneve e kanë mbi moshën 50 vjeçare, gratë të cilat kanë lindin në moshë më të avancuar, mbi moshën 30 vjeçare. Gratë të cilët kanë lind, kanë qumësht, mirë po fëmijëve vetë nuk ua japin qumështin. Ngashëtimi i tërë këtyre faktorëve, kur në qofë se vetë vetin e shef më shumë se 5 faktorë, çdo grua, çdo femë, në qofë se të këto 5 nga këto që i kam thonë, i shef në trupin e vetë, duhet ta ketë vetë disimin që të bëhe kontrol. Nuk do me thonë që në paraqitet karcinom. Por kontrol, këtë të shatëm që letë kontrolohen. Që duhet kontrolohen, do me thonë. Këto janë faktorat e normalisht simptomat të që ti përmendëm, në thonë, gjdo ndryshim jo normal i gjendrës gjirit, duke filluar nga ngjyra gjendrës gjirit, ënqet gjendrës gjirit, nën sjetull, apo ndonjë lëng i cili mund të del nga gjendrës gjirit, janë simptomat të cilët duhet sa më shpejt të paraqitet tek mjeku më i afërt. Që ta heqin dilemen ose ta sharojnë problematike. Po të dim, kemi apo nuk kemi dhe dim se çfarë bëjmë. Ne bisedojmë se vjen problemi kur vjen nuk largohet vet. Problemi ne jemi ato që duhet ta largojmë. Në qoftë se kemi problem në një dyshim, sa më shumë ta lejmë dyshimin do të zmadhohet, nuk largohet. Vetëm mund të largohet kur kemi qasje direkte apo rrugëtim direkt. Po. Doktor, më falë, po ju ndërprej, ilaqet alternative, sa po ndikojnë, me të madhe, dhe me thënë, i konsumojmë kur kemi raste, njëri ju kur donë që ilaq bënë qmos, edhe panvërsisht kostos bënë qmos për t'i gjetë këto. Sa këto duhet, apo nuk duhet? Unë shpesher edhe këtë... A do një t'i përgjigjeni kësaj pyetje ajo që... është e përdorin, i përdorin. Unë qa dusha të them, dusha të them, se vje, din qarë është problemi. Dhe me thënë, gjithë një, ne flasë për qenë në klinikë onkologike në Shkup ku punoj, dhe me thënë, ne punojmë në mjekësin e bazuar në TTDN-a. Do të thotë në fakte shkencore, dhe në klasi. Kjo puna tjetër, prandaj edhe quhet alternativ. Shpeshherë pacientëve u them, domethënë kur ke një zort, një hall, ti fillon me thënë mjeku kapu për ajri, ti fillon të kapesh për ajri, për shkak se halli është më i madh se sa logjika në të cilën dëshiron të veprosh. Domethënë nuk punon me logjik, po punon me emocione. Ktu ku dysha dan, domethënë këto procedura të tjera prandaj quhet alternativ, domethënë nuk të garanton personi se do të kesh një kim, po thotë bëjnë mirë, nxjerr dikën në televizor, bëjnë reklama të ndryshme të cilat nuk janë të bazuara në forma shkencore. Por a mund të ndikojë negativisht në terapinë të cilën mund të ndikojë negativisht. Për shembull, shumica që përdorin gac, shumica përdorin ujë këlqerje. Do thënë këto sa e mbaj mendun në kohrat e lashta përdor për llampa, për drita, ndërsa tash përdoren për kështu sende dhe çfarë bëjnë ata? Pastaj e prishin lukthin. Tash në qoftë se kemi probleme me lukthin, ne 100 probleme, pastaj ndërpresim hemoterapinë. Hemoterapia sendin e parë atakon lukthin, domethënë ke ndjenjën të vjedhurit dhe të vjella. Ti nëse ke edhe çmun lukthin, edhe e jep kemoterapi e dyfishon këto problematika domethënë. Po nuk e dim po. Mi po ka edhe alternative të cilat janë bimore, sende të ndryshme, nuk kanë ndikim në dhënien e kemoterapisë dhe i përdorin pacientët. Doktor, keni qenë Tokio, keni qenë SBA, besoj se mes veti keni folur ashtu siç po fol flasin edhe popullata edhe mjek. Vall kemi ilaç e nuk ipet në treg. Ashtu siç ekziston mendimi, dilema tek
popullata e gjerë shumë dëgjo Sevdi shkenca mjekësore vazhdimisht në zhvillim. Se thonë sikur me qëllim nuk dal me shitje nga se pastaj kujt do i shitet. Shkenca mjekësore është vazhdimisht në zhvillim. Vazhdimisht është në zhvillim shkenca mjekësore. Normalisht do. Si kemi ilaçe? Apo punohet. Për shkak se të thash edhe një, domethënë onkologjia shkencë re. Trajtimi i onkologjisë nuk është tashmë në grup, po punohet gjenetikisht, do me thënë, ti për të avranë një karcinom tash prej një qeliz fillon të avrasish, jo të avrasish kur e shërë. Se shpesher edhe, se unë jam edhe ligjerus në Universitetin e Tetovës, shpesher gjatë ligjeratave. Për shembull, dallim rëntgengrafia me kompjuter tomografin. Rëntgengrafia për të parë një pjesë tumorale duhet tumorit jetë 2 cm, kaq duhet jetë. Kur e keti tumorin 2 cm, gjithë metastaza ke organizmin. Nuk e di, jam kuptuar çfarë tashmë nuk mjekojmë ne me 2 cm, ne kemi filluar që në qelizë mjekojmë. Më thënë ka fillu, jo ne, globalisht, po, më thënë, mjekësia ka fillu, dhe më thënë, trajtim genetikisht, trajtim qelizor, dhe më thënë, prej në qelizë e shef ku është abnormaliteti që të mundohet aptë abnormalitet. Kemi PET-skenin tani shumë metoda tjera. Për fatë mirë e kemi PET-skenin i cili mund të jepet në formë është në... A i dërgoni gjithë pacientët jo, i ku koha, në përgjithësi, për PET-CT-sken duhet kesh indikacion. Indikacion, si zakonisht bëhet pas tretimit me kimioterapi, që të shofim qëfar rezultati kemi. Ja, këtu përshemull shumë mirë që përme PET-CT skeni, është procedur diagnostifikuse e cila prej në qelis nga tregon neve. Se nuk e bëjmë atër gjithë? Për shkak se në gjojë, nuk ka indikacion se vdje, nuk mund që të njëri të bëjmë, duhet kesh indikacion. Qarë duhet presish prej, edhe PET-CT skeni nuk është specifik për gjithë gjëra. Për shembull, në çfarë ke probleme me zemrën, nuk mund bësh PET-CT sken. Nuk e jam kuptuar që si logjikë do të kaje tjetër doli për këtë temp, po nga se sinqerisht jemi në fund. PET-CT skeni është domethënë procedura shumë shkurt, një mesazh shumë shkurt. Çfarë them shumë shkurt, vetë diso, domethënë një apel ndaj motrave, ndaj grave tona, ndaj nënave të vetë disojna që të bëjmë kontroll sa më të shpesht dhe sa më të rregullt të paraqiten tek mjeku. Unë ju falemderoj që ndatë kohë dhe si shterë kur kemi nevoj për ju, dhe me thonë ju lunguroni dhe vini pavarësisht obligimeve dhe ndoshta edhe lodhjes e juaj nga se keni qenë 24 e kështu me radhë. Falemderoj, doktor, shpresoj se sërish do ju kemi në studi shterë kur kemi nevoj. Pa diskutë, falemderoj. Një arit edhe juve, ju falemderoj më shikues të ndëruar që dhe këtë emision ishit bashkë me ne, shifimi të në nashme, dherë atë Hermin Beqë.